Veriu Tala Gjaferi ka zhvilluar një takim me Stuart Peach, emisarin e Britanisë së Madhe për Ballkanin Perëndimor. Në bisedimet me syre është folur për zhvillimet në Ballkanin Perëndimor, sigurinë në Evropë, derisa edhe për luftën në Ukrainë, si dhe bashkëpunimin ndërmjet Britanisë dhe Maqedonisë së Veriut. Në anën tjetër, Peach ka theksuar për kushtimin e Mbretërisë së Bashkuar, për të vazhduar në mënyrë aktive bashkëpunimin me Maqedoninë e Veriut si një aliat i NATO-s dhe të vazhdojë mbështetjen për modernizimin e mbrojtjes. Në emrin me emisarin Peach në fakt është takuar edhe ministri i jashtëm në detyr Bujar Osmani, ky fundit me anë të një postimi në platformën X ka bërë të ditur se kanë biseduar për potencialin dhe rritjen e bashkëpunimit të sigurisë, duke punuar kështu edhe në mbështetjen afatgjate të Britanisë së Madhe për reformat në rrugën drejt bashkimit evropian.